edhe Lipjani mund të bëhet mjekësi shtatore të komandantit Adem Jashari, por një gjë e tillë nuk pritet të ndodhë shpejt. Kjo, pasi asamblistë të kësaj komune nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, bojkotuan seancën e kuvendit të së mërkurës, ku pike rendi ditës ishte rritja buxhetit nga të hyrat e vitit të kaluar, një pjesë të cilave do përdoreshin për skalitjen e shtatoreve të komandantit Adem Jashari dhe dëshmorve Ismet Aslani e Arsim Zeqiri, ndërsa pjesa tjetër për investime infrastrukturore. Në mungesë të korumit e mbylli e shkollit të mbyllur këtë seancë të kuvendit komunal. Ky veprim i opozitës e nervozoi të parin e Lipjanit Imri Ahmeti. Po pengohet zhvillimi dhe mërqenja qytetarëve të Lipjanit për interesa individuale, fatkeqësisht individuale, dhe për inate e përteke të njerëzve që gojen e kanë plot demokraci e që për kaq vite nuk e kanë bërë asnjë veprim. Në këtë seancë mungoi edhe asamblistja e AK-s Merita Zeqiri, që është edhe motra e dëshmorit Arsim Zeqiri, të cilit ishte parapar të ngritë shtatorja. Kanë munguar e gjithë opozita, kjo ka qenë shenjë revolte, një lloj si protest kundër asaj që ka ndodhur dje, ndaj atyre deklaratave, se kanë votuar kundër një pike të tillë. Gjë që është shumë e pavërtetë. Arsyen e mungesës së asamblistëve të PDK-s e tregoi kreu i degës së kësaj partie, dikur kryetar i Lipjanit. Aty ka një tendencë për namën të tri projekteve për dëshmorë që nuk e kalojnë shumën e 45.000 eurove të kontrabandojnë 700.000 euro tjera për interesat e elektoratit LDK-s. Por bojkotimi i seancës nga opozitarët e irritoi shumë shoqatën e familjeve të dëshmorëve në këtë komunë. Ne si shoqatë ndihem shumë të tyrë pse asamblistat kuvendit komunal nuk kanë ardhur për votimin e këtij buxhetit të votohet për shtatorët. Sipas kryesuesës së kuvendit komunal të Lipjanit, Vlora Hajnuni, veprimet e PDK-s dhe AK-s sjellin vonesa në realizimin e këtij projekti, pasi që vënja përsëri e kësaj çështje në renditje dhe bartja e mjeteve për ndërtimin e shtatorëve do marr kohë deri në qershor ose më shumë për shkak të procedurave ligjore që duhet ndjekur.